Shikues nderuar, mirëdita, do të jemi bashkë për këtë hapësirë informative të orës 12. Kreu i shtetit Meta ka njoftuar mbajtje në një tjetër konferencë për mediat, ku pritet bëj publike të tjera fakte për atë që ai e ka quajtur një grusht shteti. Një ditë më parë ai dorëzoi në SPAK një padi shtesë kundër kreut të Këshillit Lartë të Drejtësisë Ardian Dvoranit, cilin e akuzon se ka thelluar edhe më tej veprat penale që konsistojnë në shpërdorim detyre dhe përvetësim të detyrave të tjera. Për të folur më gjerësisht mbi këtë çështje, do të lidhemi me kolegen Rovena Neziri, që ndodhet pranë presidencës. Rovena, të përshëndes, çfarë pritet publikoj sot kreu i shtetit, a ka indicie në këtë drejtim? Gjojt përshëndes, në fakt në orën 12:30 do t'jetë pikërisht kreu i shtetit, i cili ka paralajmëruar një konferencë të jashtëzakonshme përmes të cilës pritet që të bëj publike prova shtesë për atë tjera prova për atë që e quan grusht shteti, që konsiston pikërisht në emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Dihet tashmë padia e hapur në prokurorinë e posaçme antikorrupsion kundër kreut të emërimeve në drejtësi Ardian Dvoranit. Gjithashtu do të ketë ndoshta edhe prova shtesë pikërisht për grushtin e shtetit përmes dy ligjeve të miratuara nga parlamenti për atë për betimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, përmes të cilit i hiqen edhe kompetencat kreut të shtetit. Tani më presidenti do të ketë vetëm 10 ditë kohë për të thirrur të gjithë magjistratët, dhe nëse një ceremoni e tillë nuk do të zhvillohet, atëherë do të jenë vetë magjistratët të cilët do të betohen në formë të shkruar dhe më pas do t'ia dërgojnë në shkresën presidentit dhe gjykatës kushtetuese. Gjithashtu do të jetë pikërisht edhe kompetencat që merr inspektori i lartë i drejtësisë, përmes të cilit ai mund të nisë një procedim për gjithë prokurorët apo gjyqtarët në rast se vëren shkelje, dhe më pas do të jetë KLP-ja dhe KLG-ja që do të marrë vendime për to. Pra për gjitha këto, për gjithë atë që presidenti e quan në një grusht shtetit të krijuar nga mazhoranca për kapjen e gjykatës kushtetuese, priten pikërisht prova të tjera, të cilat më pas mund të dërgohen edhe në prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Faleminderit Rovena për lidhjen, do të mbetemi në pritje të konferencës kreut të shtetit. Patjetër. Përkaq lidhur me temën, deputeti i PS-s Spartak Brau duke kundërshtuar akuzat e presidentit për një puç mafioz nga maxhoranca, thekson se një veprim të tillë e ka ndërmarrë vetëm opozita. Sipas tij, forca në pushtet nuk ka se çfarë puçi të organizojë, pasi tashmë është në qeverisje. Alarmin e opozitës edhe të kreut shtetit se po bën grusht shteti Edi Rama. Është absurde. Si mund të bëj grusht shteti Edi Rama kundër vetes tia? Grusht shteti bëjnë struktura tjera, bëjnë forca tjera, ta opozita i organizon grushtet e shtetit. Është pjesharake. Përse do bëj grusht shteti maxhoranca? Për të marrë pushtetin e ka. Tu dhe kanë qenë prezent në 2 raste ku Sali Berisha ka tentuar të bëjë grusht shtetin. Emisioni Tempora udhthoi drejt Glogjanit Kosovës në ditën e shpalljes pavarësisë. Ndalesa ishte në memorialin e familjes Haradinaj, aty ku bashkëbiseduesi ishte pikërisht ish-kryeministri Ramush Haradinaj. Porosit për pasardhësin Albin Kurti janë të qarta, ndërsa foli edhe për çështjen e padisë së tij nga Edi Rama. Në ditën e pavarësisë, Sonila Meço udhthoi drejt Glogjanit, aty ku bashkëbisedoi me ish-kryeministrin Ramush Haradinaj. Tashmë në opozit, Haradinaj ka një porosi ndaj pasardhësit të tij, Albin Kurti. Kosova kërkon kontratën finale për njëjë reciproke në kufijtë ekzistues obligative ligjore. Kjo është mbyllja e bisedës. Po. Kjo është hapja e bisedës, kjo është mbyllja e bisedës. Çështja e ndarjes është tek. Presidenti Trump kërkon punë të kryme, pra s'do me lë punë vjerë. Ne kemi interes në këtë energji të Amerikës, është interes yni, po duhet me kërku kontratën finale. Pra mos me imagjinone, hyn shtëpia e bardhë, hyn presidenti Trump, Merkel, Macron, e ne flasim për për internacionalen, çfarë do natyre, është gabim ajo, ti në tavolinë shkon vetëm për temën tane, ti kërkon njohjen. Haradinaj i sugjeroi kryeministrit mos të heqë taksën 100% ndaj Serbisë, ndërsa zbuloi dhe bisedimet me zotin Grana. Atë them gjithnjë, taksën e hek Serbia, nuk e hek Kosova. Sjell kontratën për njohje. Reciproke Kosovë-Serbi.
Dhe aty tash i zgjedhin gjitha. Çfarë ka zoti Grena? Do vjen ajo ditë. Do të vide ajo ditë. Do të vjen edhe kontrata një. Haradinaj thotë se i një vetës edhe faje gjatë qeverisjes së vendit. Unë i kam bërë disa faje. Do më numëroni një herë, kam dëshirë të dëgjoj. Jo, i kem vëti shafaj. E ndalem ndarjen, po ushtrin, vendosim taksën. Qita këto faje që i ka vënë një qeveri, tani janë bashkament për këtë qeverinë e re, me ecë një hap për para. Ndërsa sa i përket përplasjeve me Edi Ramën, Ramush Haradinaj mbajti këtë qëndrim. Mendoni se keni tepruar me etiketimin që keni bërë, pra si thua me objektin e akuzës? Ja. Badisti. Ja, mendoj se kam kursi. Po jo atë, kam kursi kombin, shqiptarët, jo atë. E keni bërë për hir të shqiptarisë? Ish kryeministri Berisha bën thirrje për revolucion popullor deri në largimin e Ramës. Gjithashtu nga emisioni TV Ora, ish kryeministri apelin e kishte direkt për qytetarët shqiptar për të marrë në dorë fatet e tyre. Revolucion popullor deri në largimin e Edi Ramës. Kështu deklaroi në studion e emisionit TV Ora ish kryeministri Sali Berisha. Projekti të ngjashëm atë të Maqedonisë. Edhe një herë dhe 100 herë po të më pyesish, e di atë fjalën që sa herë ti bish një gosht një majë nxjerr, unë vetëm revolucion do të them. Vetëm revolucion do të them. Se ajo është po su përmbys ai këtu nuk ka të ardhme. Dhe ai nuk largohet kur nga pushteti pa atë që meriton. Nuk largohet, ai largohet nga pushteti si moralesi. Megjithatë, zoti Berisha ju e dini shumë mirë që ka është bërë me aeroplan personal apo jo? Përballë Sonila Meçës, ish kryeministri Sali Berisha, kësaj radhe ju drejtua shqiptarëve që të marrin vetë fatin e tyre në dorë. E kanë në dorë shqiptarët, ta cenojnë t'i japin fshesën. Ta hedhin në koshën e plerave të historisë. Shqiptarët e kanë në dorë. Shqiptarët po protestojnë duke u larguar, zoti Berisha. Shqiptarët duhet ta dinë se është në dorën e tyre të ngrihen... Opozita e bëri gjithçka që duhet bënte? Jo, opozita nuk e bëri, po duhet ta bëj. Them se do e bëj. Unë mund të them se unë nuk jam lider në opozit, ma. Unë jam një qytetar. Zoti Berisha, po dhe kaq steril nuk mund të jeni, kur thoni jam në pozicionin tuaj brenda Partisë Demokratike. Ju jeni lideri shpirtëror së djathtës, jeni lideri i rëndësishëm. Mot départ et sans retour. Largimi im është pa kthim. Ndërkohë ish kryeministri zbehu optimizmin mbi donacionet që siguroi kreu i ekzekutivit Edi Rama. Pa buxhet, unë të garantoj që kjo çështje zgjat të paktën për të thënë 8 deri 10 vjet, për të mos thënë zgjidhet fare. Ndërsa zërave se garantimi këtyre fondeve do t'i sigurojë Edi Ramës një mandat të tretë, Sali Berisha ju përgjigj në këtë mënyrë. Rama siguroi mandatin e tretë. E thanë, ju atë citova. Në fakt po e the shumë bukur. Pra, synimi është, hajde të mashtrojmë sa më shumë për mandatin e tretë. Rama edhe në hanë po të shkoj, mandat të tretë nuk merr më. Rama është i djegur komplet. Sali Berisha foli edhe për çështjen e Kosovës, teksa tha se Europa dështoi në këto bisedime. Angazhimin e Gjermanisë Shtetet Bashkuara unë e shoh shumë pozitiv. Sepse Bashkimi Evropian arriti në një 10 marrëveshje, po kur erdhi puna, Bashkimi Evropian duket, s'mund të them me siguri se ajo e ka mohuar zonja Mogherini, megjithëse burime të shumta thonë që ajo përqafoi idenë e serbomadhisë me shkëmbim territori, dhe gjithçka u bllokua tek territoret. Doli dhe Edi Rama, Europa nuk arriti. Nuk arriti. Dhe Shtetet e Bashkuara do arrit. Çfarë do arrin? Do arrin zgjidhje. Gjykata e Apelit në Tiranë ka refuzuar ndryshimin e masës sigurisë për 5 personat e arrestuar, të cilët dyshohet se kanë rrëmbyer dhe më pas kanë vrarë Jan Prengën. Për këtë çështje detaj do t'i marrim nga kolegu Besar Baraktari. Besar, përshëndes. Është një nga çështjet më të përfolura të javëve të fundit. Çfarë kanë kërkuar të pandeurit në këtë seancë ku kundërshtuan masën e sigurisë?
Gjatë seansës së sotme në fakt të 5 të arrestuarit për pengmarrjen e Jan Prengës kanë kërkuar lirimin e tyre duke u bazuar mbi kërkesën që nuk kanë të bëjnë me këtë ngjarje, me rrëmbimin dhe me pas vrasjen e 41 vjeçarit Jan Prenga. Në fakt kjo kërkesë është refuzuar nga togat e zeza të gjykatës së apelit, të cilët lanë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Më herët gjykata e shkallës së parë pra dhe prokuroria e Tiranës kanë dërguar çështjen e prokurorinë e posaçme antikorrupsion në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Tashmë ato do vijojnë të jenë në qeli deri në përfundim të hetimeve, ndërkohë një muaj pas ngjarjes ende vijojnë kërkimet për gjetjen e trupit të 41 vjeçarit, ku kërkimet e shumta janë kryer në zonën e Shiakut, por dhe të vijes bregdetare për të bërë të mundur. Ndërkohë është gjetur një qese me gjak që dyshohet se është përdorur për vrasjen dhe asgjësimin e trupit të 49 vjeçarit Jan Prenga. Këto persona në fakt të arrestuar akuzohen për disa vepra penale që kanë të bëjnë me rrëmbimin e personit, asgjësimin e kufomës, por dhe pengim të zbulimit të së vërtetës. E qartë. Besart, falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit juve. Si më tej, struktura e posaçme operacionit Forca e Ligjit do të pushoj se ekzistuarin në dhjetor të 2020-s në Komisionin e Sigurisë, ku edhe u diskutua akti normativ i qeverisë, u theksua se detyrat do t'i kalojnë byros kombëtare të hetimit. Nga 1 milion euro në vitin 2013 të sekuestruara pasuri kriminale nga policia e shtetit, në 91 milion pasurit të sekuestruara nga policia e shtetit në 2019, fatkesisht, a e dini ju sa ka përfunduar nga ky 90 milion që me vendim gjykate në fund? Sa kanë konfiskuar? Është kesharake, zotri. 30.000 euro. Po, 30.000 euro. Edhe detyrim kushtetues që ta vëmë veprim BK-n. Dhe struktura që nesër do të zbatoj ligjin antimafia, jashtë kornizës që vendos sot akti normativ, do të jenë SPAK-u dhe BKH-ja. Sepse është shumë e rëndësishme që personat të krimit të organizuar mos përballen thjesht vetëm me efektet e një dënimi penal, siç është burgu, por përballen edhe me efektet që do dasin pasurinë që në fakt ato e kanë vendosur në sajt të krimit. OFL-ja, pra si strukturë posaçme dhe fuqi akti normativ në dhjetor 2020, por më pas, ndoshta edhe produkti, puna të gjitha do t'i kalojnë, pra do t'jetë struktura e posaçme, pra byroja kombëtare e hetimit. Autoritetet policore në Lecce të Italisë kanë goditur një tjetër rast të trafikit drogës nga Shqipëria drejt Italisë, duke sekuestruar një sasi të konsiderueshme marijuane si dhe 3.5 litra vaj kanabi, si ngarkesa kishte mbritur në Itali përmes detit Adriatik, teksa mjeti lundrues u patë të riqej nga një foristrad në fakt. Pronari automjetit është një shtetas italian dhe është arrestuar. Në mjetin lundrues u gjetën gjithashtu armë dhe municione. Gjithsesi, detajet e mëtejshme të këtij rasti do të ne përcjell kolegja Alba Kepi. Alba, të përshëndes, duket se është një tjetër rast i trafikut drogës mes Shqipërisë dhe Italisë. Më lejo ta nis me ato që ka thekson dhe komunikimi zyrtar i Guardia di Finanza Italiana, se gjysmë tonë drogë e ka për sot në Lecce është trafikuar nga Shqipëria. Ndryshe nga herët e tjera kur operacionet skafet me drogë të trafikuar nga Shqipëria janë kapur në mes të Adriatikut, operacioni sot ka quar në kapjen e një skafi me drogë në një kalagjet kryesore të qytetit të Lecces. Ka qenë dyshimi lindur pas identifikimit të një foristrade, e cila po të rishte me rimorkë këto mjet lundrues i gjatë 6 metra. Ka qenë pikërisht identifikimi shoferit të automjetit, i cili është një person mjaft i njohur nga forcat policore të Lecces, që kanë çuar në gjumimin dhe në kontrollin e banesës së tij. Në oborin e banesës janë gjetur 3 skafe, në njërin prej skafeve pikërisht ky të rishur me rimorkë, në dyshemen e tij janë gjetur të fshehur 450 kg marijuanë, 75 kg hashash, 3.5 litra vaj hashashi, si dhe disa pistoleta dhe municione. Çdo pako me drogë ka një simbol të saktuar, gjë që shpjegon se është i destinuar për një korrekt të saktuar droge,
sipas autoritetet policore italiane do të shpërndajë jo vetëm në tregjet ilegale të drogës në nivel lokal, por edhe në nivel kombëtar. Për ta mbyllur dua t'ju njoftoj se nesër në Rom pikërisht për politikat antidrogës do të mbahet një konferencë mjaft e rëndësishme ndërkombëtare ku do të marrin pjesë 57 vende të prekura nga ky fenomen i drogës, me të cilët dhe Shqipëria, dhe deri më tani është konfirmuar se Shqipëria do përfaqësohet nga drejtori i drejtorisë antidrogës, zoti Bledar Çeliku. E qartë, Alba, unë falenderoj për lidhjen direkte, ndërkaq që do të ndjekim me një kronikë edhe detajet e operacionit fundit ku sekuestrua kanabisi. Një sasi për rreth 500 kg drog, marijuan dhe hashash janë sekuestruar në Lecce të Italisë, e cila së bashku me 3.5 litra vaj kanabisi raportohet se vinte nga Shqipëria përmes detit Adriatik. Një patrullë e njësisë së policisë ekonomike e financiare vuri re një mjet lundrues jashtë rrugë që dyshohet se ka kryer transportin e ngarkesës nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Mjeti lundrues po tërhiqej me një automjet në pronësi të një italiani 45 vjeçar me inicialet CM, i njohur nga autoritetet policore dhe për disa vepra të tjera. Italiani nga Lecce është arrestuar po ashtu dhe po punohet për të zbuluar se kush ka qenë bashkëpunëtorët e tij në Shqipëri. Nuk dihet se nga cili breg ishte nisur skafi me ngarkesën e drogës, e cila ishte fshehur poshtë dyshemes së skafit, ku veç lëndës narkotike dhe vajit kanabisit u gjetën armë zjarri dhe fishek. Njoftimi i Guardia di Financës bën me dije se bëhet fjalë për 450 kg marijuan, 75 kg hashash, si edhe 3.5 kg vaj kanabisi. Sasia e sekuestruar e drogës mund të shërbente për të furnizuar të gjithë tregjet ilegale të shitjes si në nivel lokal ashtu edhe në të gjithë territorit italian. Rasti është në hetim për të zbuluar origjinën e drogës dhe destinacionin përfundimtar. Ka nisur me shtyrje procesi gjyqësor ndaj deputetit të PD-s Klevis Balliu për protestat e banorëve të Unazës së Re dhe përplasjet me policinë. Pas daljes nga gjykata, ish deputeti deklaroi se drejtësia vepron me dy standarde, sipas urdhrit të Edi Ramës. Këto bën thjesht dhe vetëm për presione politike për të frikësuar qoftë banorët e Unazës, Klevisin, në opozitën apo këdo tjetër. Këto lojra të vogla meskine nuk funksionojnë. Shqipni qytetar të thjesht që ende në përdyrët e gjykatave janë afro 100 çështje. Thjesht dhe vetëm për banorët e Unazës. Shqipni antar të opozitës, kolegët mi, qoftë unë dhe shumë të tjerë, apo gazetarë të cilët ende në dyerve të gjykatave tek vrasës, tek njerëz të dënuar për krime të rënda, njerëz të dënuar përjetësisht në përburgje, lirohen nga gjykatat, sepse lirohen me urdhër të Edi Ramës, kumbarit krimit organizuar. Këta qytetarë, mua dhe shumë të tjerë në përgjykata, nuk i sjell ligji, nuk i sjell kushtetuta, por i sjell Edi Rama me urdhra politik dhe me asgjë tjetër. Po këtu s'ka më as prokurori, tu s'ka më as gjykata, tu ka thjesht dhe vetëm një grup banditësh, kriminelësh, të lidhur me krimin organizuar, duke filluar nga Edi Rama dhe lavatriçja më e madhe e Europës Erion Veliaj, që erdhi me premtimin që s'do bëj pallate dhe ka bërë mbi 800 lekë ndërtimi për kulla. 80% e tyre janë mbi 13 kate, 80% e atyre. Kurse qytetarët e thjesht ende në përgjykata. Gjykata e Korçës ka vendosur izolim për 3 muaj për Neim Beharin, një të dënuar të njohur për kërcënimin e disa zyrtarëve të lartë të shtetit nga qelitë e Drenovës, ku është i dënuar për vrasje. Neim Behari, dënuari për vrasje, por i njohur për kërcënimet për sulme terroriste edhe ndaj disa zyrtarëve dhe personave të tjerë nga burgu, është izoluar për 3 muaj në qeli. Vendimi është marrë nga gjykata e Korçës, që ka pranuar një kërkesë të prokurorisë, ku argumentohet se veprimet të tilla janë marrë në mënyrë të paramenduar dhe përbëjnë sjellje të rrezikshme. Në argumentin e gjykatës përmendet kërcënimi që i dënuari bëri në tetor të vitit 2019 gjyqtarit Markelian Kuqo, të cilin e akuzonte si të korruptuar. Për shkak të një procesi gjyqësor që kishte të hapur me të, Behari tha se gjyqtarit Kuqo nuk do t'i gjendej as varri. I dënuari po ashtu ka kërcënuar drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, Agim Ismaili, drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliun. Ndërsa së fundmi, Behari ka dërguar një letër kërcënuese Izet Haxhis, pasi sipas tij ka shpikur dhe ka fyer Marsida Xhaferllarin. Të emëruar së fundmi si antare gjykatës
gjykatës kushtetuese të cilën pretendon se e ka mikesh. Sipas vendimit të gjykatës së Korçës, të dënuarit në Imbehari janë gjetur dhe sende të ndaluara në qeli dhe disa herë është përballur me masa disiplinore për shkak të sjelljes së rregullave. Ndaj ai do të mbahet për 3 muaj në izolim, ku do t'i nënshtrohet një monitorimi të pandërprer. Në Imbehari është dënuar në vitin 2010 për vrasje, ai ka kërkuar disa herë ulje dënimi me pretendimin se ka probleme mendore, por kërkesat janë rrëzuar nga gjykata. Familjet e komunitetit rom dhe egjiptian janë nxjerrë me forcë nga Bashkia e Lezhës, nga ambientet e një palestre ku ishin strehuar pas tërmetit nëntorit, duke u detyruar ta kalojnë natën jashtë. Edhe pse kanë përfituar bonusin e qerasit, ata thonë se nuk kanë arritur gjendo të shtëpi, pasi pretendojnë se diskriminohen. Por, për më shumë mbi këtë problematik, kemi në lidhje direkte kolegun Elvis Ila. Elvis, duket si një problem ambig, pra një gjendje paqartësie. Çfarë pritet ndodh me këta qytetarë të cilët si gjithë tjerët kanë të drejtën e strehimit? Në fakt, ta qytetarë vjojnë të jenë në situatë rrugë që prej pasditës e djeshme, kur nxorën nga palestra e gjimnazit shkollës së mesme Hydet Lezhë, ku qëndronin që pas tërmetit të 26 nëntorit. Bashkia kërkoi që dhe i nxori nga aty, pasi sipas saj kanë përfituar bonusin e qirash dhe duhet të kërkojnë vetë për banesa me qera. Por vetë këto familje thonë se kanë kërkuar, por për shkak të ngjyrës, duke qenë se janë rom dhe egjiptian, ndjen të diskriminuar dhe askush nuk ju jep banesa me qera. Në këto kushte, ata i kërkojnë Bashkisë së Lezhës që të gjejë strehim për ta, pasi në këtë situatë ndodhen në gjendje rrugë dhe nuk kanë ku të strehohen. Para ditën e sotme ata kanë qëndruar për një kohë të gjatë para Bashkisë së Lezhës duke kërkuar zgjidhje, por që asnjë mas nuk është marrë deri me tani dhe banorët vijojnë që të jenë të pa strehuar. Nga ana tjetër ka patur edhe një reagim nga ana e Partisë Demokratike. Sekretarja degës së PD-s Alfrida Marku e ka quajtur arbitrare veprimet e bashkisë, duke i nxjerrur me dhunë këta qytetar nga ambientet e palestrës dhe ajo i ka kërkuar kësaj njësie vendore që të gjejë zgjidhje të menjëhershme për këta banor. Për më tepër le të ndjekim kroniken e përgatitur. Nëntë familje të komunitetit rom dhe egjiptian në Lezhë e kaluan natën jashtë pasi u nxorën nga palestra e shkollës së mesme ku qëndronin të strehuar, që prej tërmetit të 26 nëntorit. Pasi nuk ju bindën urdhërit për të liruar vullnetarisht palestrën, ndërhyri policia bashkiake ku nuk munguan dhe përplasjet me banorët, të cilët kundërshtuan vendimin. Ashtë përdor mënyrë, nuk e di, mizerabël dhe me thonë, si i kanë trajtuar si kafsh, duke larguar me fëmijë, duke i tërmatur fëmijët policia bashkiake, duke mas me larmua dhe mu si përfaqësues komuniteti. Banorët thonë se pavarësisht se kanë përfituar bonusin, nuk kanë mundur të gjejnë banesa me qira, pasi janë të diskriminuar për shkak të ngjyrës. Në këto kushte ata i kërkojnë bashkisë që të gjejë strehim për ta. Që unë jam me fëmijë vogël, mbrapa kam qitë pri doktorit, pri spitalit, tash unë s'kam ku shkoj me bebet vogël. Ne lekë dhe bonusit i kena. S'kena ka me shkumar vlla. Ne dona një dresë se jena me fëmijë, me vigona me temperaturë. Kena kërku për shtëpi, po nuk ta pron kushterrat ton për shtëpi. I kontaktuar për këtë çështje kryebashkiaku i Lezhës Pierin Ndreu thotë se këto familje po trajtohen me bonusin e qeras dhe duhet të gjejnë vetë strehim. Ndreu shtoi se pallati ku kanë jetuar këto familje brenda këtyre ditëve do shembet dhe menjëherë do të nisë rindërtimi pasi bashkia e ka siguruar financimin përmes donacioneve.